Si tash kjo, ta merr menja ideja sajna është. Vullneti po do me më kallëzu mu qysh me aktru, po lepo është Zoti. E ja shkrije akullin në mes nesh. Asnjë milimetër mos e len në mes. Si e pishije e pshitim në mëngjes. Ka, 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 ka. Huqi krejt Gresa. Huqi. Se pa lidhje mos më le në stres. A e pa qatë skenën qysh ja u bona flokëve qështu, garant edhe Arta Bajrami ka me thonë qysh s'm ka ronë men mu me bo qashtu në videoklip. Eh, hajde Gres. Po, Që tu është tash? skena e dytë. A vëzin Arta Bajrami në greve. Ah, të në kreve që e ka? Po. A po do shka më desh? Pa, po, s'ka lidhje, deshesh. Edhe xhirojna, e xhirojna pistë naltit. Okej. Ja, veç me s'harro mu bo, shtu pak ma sensuale, këshe për t'je lakën. Po normal që e di zemër që ma sensuale, E, po. a E, kupton. a di çka? Hajt, dil jashtë se e di unë, krejt çka Preme? më bo. Po. Hajde. Urdhna? Hajde. Hajt. Dhe që pëtin, Po. e ki pak ma si man. E di Vullnet, e di, e di, e di. A, rri qëtu na jo? Rriti qëto dhe këqërëm, hajt. Okej, hajde. Akullin në mes nesh. Ja, kjo definitivisht nuk është hiç normal. Tash kjo është ka do me bo këtë videoklip të ri, vlla. Ideja është me bo remake, Gres, remake. Jo, Gresa New. O, krejt në krye kam, qysh ka me dal spoti. Krejt në krye kam, po Vullneti se din, se më mësu vish në për terren. Ti ndjekëm deri në fund. Më merrëm ty dikund. E, po të mëre që ke ka thejet në krevet.